Profesor, një humbje në fund që mund të evitohi ndoshta. Normalisht gjithmonë kur ka një humbje, ka dhe arsye të që mund edhe mos të shkaktohet ajo humbje. Megjithatë, unë jam i kënaqur me atë që dhanë vajzat, duke ditë se kë kishin për ball. Diferencat janë shumë të mëdha me futbollin tonë. Ju përgjigjem maksimalisht mirë, e përballu maksimalisht mirë, mund të bëheshin prapë në 3 minutat e fundit. Gjithsesi është një rezultat që janë për të lavdru vajzat për atë që janë në fushën e lojës. Sa sa ndodhin kushtet atmosferike dhe janë ndërprerje të gjatë. Okej, të lushim në atë ritëm që ishim, mund të ishte diçka edhe më pozitive për ne. Megjithatë edhe dëmtimi i gjinit edhe problemet fizike që kishim me vajzat, na ndikon pak në pjesën e dytë, megjithatë kushtet e pjesë dytë ishin të mira, ishin optimale, fusha ishte gjithë të mirë, e përballoja të shi edhe përse që nuk kishte ndonjë pengesë edhe u zhvillu një lojë e pëlqyeshme deri diku. Pjesa e parë ishte më e mirë për ju, madje ishte edhe shumë pranë golit avantazh. Realisht kur luam me të tilla ekipe, të dalësh 2-3 herë para portës kundërshtare edhe mos shënesh as gjëna, edhe nuk të jepen shumë këto mundësime, megjithatë rëndësishme është që ne provojmë futboll, provojmë raste, nuk kemi ajo Shqipëria që vetëm mbrohemi. Okej, kemi edhe ne problemet tona fizike, por pak të tregojmë që kemi një rritje dhe kemi një ndryshim në vitet e kaluara. Profesor, më çfarë pamë në fushën e lojës 15 minutë që fundit ju ndryshkoi. Ju hoqi edhe pikën që ishit shumë pranë. Po lodhja fizike ne kërë, tek ne, dhe nuk e menum si duhet, nuk ushtrim si duhet në lojë për të përballu ato minuta që ishin. Tash më presim Irlandën e Veriut, është ndeshja e fundit? Ne presim Irlandën e Veriut dhe shkojmë me Hungarinë, janë dy ndeshje me kundërshtar në forca pak më të lehtë se Irlanda. Dhe besojmë që bëjmë paraqitje prapë të mira, dhe pse do të marrim një rezultat më të mirë se kishim marrë. Suksese, faleminderit.